shkruar publik. Të dashur miq të TV Albania, sot unë kam zgjedhur një personazh shumë të dashur për publikun, shumë interesant, por përveç kësaj ka edhe disa gjëra të tjera që ky personazh do të na sqarojë ditën e sotme. Ka vendosur që të jetë pranë publikut shqiptar, atë që në fakt të gjithë ne kemi nevojë. Por që të jetë pranë nesh, ka vendosur edhe një program special, i cili do të na ndihmojë që të paktën disa probleme, disa shqetësime që kemi kaluar nga politika aktuale, kanë menduar për një program më të mirë i cili do të na thjeshtojë në jetën. Kështu që sot un kam kënaqësinë, pavarësisht gjithë punëve të mëdha dhe të shumta që ka pasur, ka gjetur kohë të jetë me ne dhe për ju në programin e TV Albania dhe un kam kënaqësinë të kem zonjën Merita Dakovelli Çela, e cila kandidon për deputete me Partinë Demokratike dhe numri i saj është 15 për të gjitha ata të cilët do ta votojnë atë. Patjetër në qytetin e Durrësit dhe do të flasim shumë në fakt edhe për këtë pjesë. Unë të falenderoj shumë që ke gjetur kohë dhe je sot me ne. Edhe unë ju falenderoj shumë që më ftuat dhe me shumë kënaqësi në këtë bashkëbisedim. Atëherë, kush është plani i Partisë Demokratike ndryshe nga qeveria aktuale që ne kemi sot? Po, plani i Partisë Demokratike, pa diskutim që është si të krahasosh natën me ditën, qeveria aktuale në 8 vite shkatroi gjithçka, më e fundit ishte vjedhja e të dhënave të qytetarëve, zullumi i fundit që mbylli, mendoj unë, sagën 8-vjeçare të keqeverisjes së Partisë Socialiste. Programi i Partisë Demokratike është ambicios, është shumë afër qytetarit, ka prekur të gjithë jetën shoqërore, ekonomike të qytetarëve shqiptar, dhe unë dua të përqendrohem në veçanti në dy shtresat ku mendoj që jam përfaqësuese për shkak të origjinës time familjare, të shtresës së përndjekurve politik dhe të shtresës së ishpronarëve. Madje është programi i Partisë Demokratike dhe premtimi që Zoti Basha ka dhënë për këtë shtresë që më bën edhe mua të jem kandidate për deputete e Partisë Demokratike në qytetin e Durrësit. Si të goftesa për të qenë kandidate në parti? Në tërgo pak zëna fillën. Por, unë jam pjesë e strukturave të Partisë Demokratike për shkak të origjinës, por dhe si një dashuri e pare e një subjekti politik i cili solli pluralizmi në Shqipëri, i Partisë Demokratike, sepse të gjithë unë kam qënë në rinin time të hershme kur u krijua Partia Demokratike, jam për pjesë e saj në vitin 2015, si drejtuese Departamentit Administratës Publike. Më pas, po në atë vit, kam qënë kandidate për në këshillin bashkiak të qytetit të Durrësit. Në vitin 2019 jam përzgjedhur si drejtuese Departamentit të Administratës Publike dhe Antikorrupsionit, po në Partinë Demokratike. Do me thonë, kjo është kontributim, që mund tjetë ndoshta jo shumë kohë gjatë, po shumë efektiv. Kam qënë në gjdo protest të Partisë Demokratike, në gjdo aksion që ka ndërmarë. Jam pjesë e saj në gjdo aukë. E kuptuam. Atëherë, ju përmendët pak më përpara edhe të përndjekurit politik, që është pikërisht një ndër gjërat që ju personalisht do të merrni dhe do të jepni më shumë përparësi. A keni takuar vetë të tillë persona gjatë kohës së fushatës? Faleminderit që ma bëre këtë pyetje. Unë, familja ime është nga të përndjekurit politik. Unë vetë jam rritur në dëbim, gjyshi im është i pushkatuar, gjyshi tjetër nga mami është i dënuar politik. Baba im është i dënuar politik, ka bërë burgu në spaç të Mirëditës. Dhe fëminia ime ka kaluar midis dëbimit, respektit që njerëzit kishin dhe pse ne ishim të dëbuar aty ku jetuam në dëbim, midis librave dhe rrugëve të spaçit ku shkonim tek imat.
Unë përveç se jam propozuar nga Partia Demokratike për të qenë kandidate, midis mënyrës së përzgjedhjes, ashtu siç rrisia që solli Partia Demokratike në këto zgjedhje, jam dhe një nga të propozuarat për qarkun e Durrësit, do të thonë propozuara e vetme e shoqatës antikomuniste të përndjekurve politik, nën kryetares së cilës për qytetin e Durrësit jam dhe vetë. Prezantimi im, duke qenë pjesë e kësaj shoqate, u bë prezantimi parë si kandidate në respekt të gjithë backgroundit tim familjar dhe mbështetjes që kjo shoqat më ka dhënë, u bë pikërisht nga shoqata e të përndjekurve, nga shoqata kombëtare të përndjekurve dhe shoqata e Durrësit. Kështu që patjetër që unë e ndjej veten shumë dhe s'mund të shkëpus në asnjë moment këtë pjesë të jetës time nga... Mirë, por ka qenë një plagë tjetër e këtyre 8 viteve që është ike e të rinjve. Si të duket kjo situatë? Çfarë do të bëni ju si parti, plani që keni në lidhje me të rinjt? Po, programi që ka Partia Demokratike, programi ekonomik, pa tjetër, synim ka dhe kthimin e atyre që janë larguar, si dhe ndërprerjen e emigrimit të pjesës tjetër të rinis, sepse është për të ardhur keq që dhe ne si prindër gjën e parë, vërtet fëmia duhet jetë i lirë dhe të shkojë të jetojë dhe të punojë ku të ketë mundësi apo ku të ketë dëshirë, por është e panatyrshme që vetë prindi i thotë jo për shkak të lirisë që jep prindi ose i përcakton prindi fëmis, por për shkak të kushteve që janë krijuar, sidomos në këto 8 vite që qeverisja ka bërë që dhe vetë ne prindrit i themi fëmijëve që ikni, pra bëjmë një gjë të panatyrshme. Okej, tani do doja që të përcjellni një mesazh për gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur në këto momente. Çfarë duhet votojnë? Pse? Dhe kush është më e mira për ata? Mesazhi im i parë është sepse gjatë fushatës më duhet që të përqendrohem në këtë pjesë. Kam vënë re që nuk është fushata e parë që unë ndjek, por fryma që unë kam parë në këtë fushat është fryma si ajo e viteve 92, pra nevoja që kanë qytetarët për ndryshimin është shumë e madhe, edhe pse tentativa për të devijuar votën ashtu si që është bërë në këto 8 vite duket është evidente. Por mendoj që vota refuzuese dhe vota që qytetarët do t'japin përveç së refuzimit për partinë në pushtet, por dhe ato që i japin programit të Partisë Demokratike, është do t'jetë masive dhe do t'jetë i pashmangshëm ndryshimi. Ajo që un kam parë në qytetarë është dhe ato që janë të majtë përveç listës që zoti Basha ka bërë dhe që është një listë shumë shumë ambicioze me njerëz me integritet dhe moral qytetar dhe që rrjedhin nga familje vërtet shumë të mira, por dhe integriteti të vënë prej tyre, por pjesa tjetër është edhe keqeverisja që i ka shtyrë njerëzit që ta kërkojnë me ngul ndryshimin. Dhe unë mendoj që ndryshimi është i pashmangshëm dhe vota për Partinë Demokratike mendoj që është do tjetë vërtet masive dhe nuk ka çfarë i bën askush, nuk mund të devijoj dot askush dëshirën e qytetarëve për të bërë ndryshime. Jeni të bindur në fitore. Në fakt, edhe një gjë të fundit do thoja që njerëzit i shoh shumë të zhgënjur personalisht dhe sa herë duhet të bëj intervista me ta janë shumë të zhgënjur nga të gjitha partitë politike. Çfarë t'ju thoni këtyre njerëzve? Po kjo është një që të thuash jam i zhgënjur nga të gjitha forcat politike, e mendoj
si një gjë të përgjithshme, nuk mund ta thuash me një fjalë të përgjithshme të zgjënjur. Vërtet që tranzicioni në Shqipëri ka zgjatur për 30 vite. Këtë e ndjejmë gjithkush që si unë ka menduar që jetën e vet ta ndërtoi në bazë të punës së ndershme, pa diskutim që e ndjejmë. Por unë mendoj që dhe im shoj fort asaj që Partia Demokratike premton në këto zgjedhje, që njerëzit do t'i kthehet besimi. Zoti Basha është ka përkrahjen e të gjithë demokratëve të ndershëm dhe vetë është një qytetar me një profil të ndryshëm nga politikanët që ne kemi parë. Është një familjar shumë i rregullt me një familje që gjithkusht do ta dëshironte dhe ka një profil të një djalit të mirë edukuar, të mirë kulturuar. Kështu që pa diskutim që do të njerëzit do të ndryshojnë në atë që kanë perceptuar deri më sot për politikanët dhe politikën shqiptare. Atëherë edhe një pyetje të fundit. Duke parë Durrësin në këtë gjendje që është sot dhe se çfarë është punuar gjatë kësaj kohe. Kush është diçka që shkon në Durrës, nuk është bërë siç duhet dhe që do të sjellim dhe do shohim si ndryshim e ardhin e Partisë Demokratike në pushtet. Në Durrës ka dalë shumë në pa ke qeverisja. Jo vetëm në këto 8 vite, sepse në Durrës qeverisja e majt ka filluar nga viti 2000. I gjithë plazhi i Durrësit është i zonë me ndërtime dhe këto janë legalizuar në mënyrë të palishme dhe pa dalë ligji për legalizimet. Në Durrës janë prishur çfarë janë objekte të vjetra dhe memoria e këtij qyteti, jo vetëm vepra kulturore që në vite, do me thonë mira vjeçare që tregojnë historinë mira vjeçare të qytetit të Durrësit varrosur në për rënoja veljera apo në rënoja të tjera të shtëpia të ish bashkiakëve po të majtë të qytetit të Durrësit, por për fonde të shumta që kanë ardhur për qytetin dhe për qytetarët dhe duhet të shërbenin, duhet të vinin në ndihmë qytetarët dursak për të kryer shërbimet e tij dhe ato janë përdorur për ambicie personale të kryeministrit apo të kryebashkiakëve, siç thash është Veliera, pas do të thonë heqja e Shatrivanit nga qendra e Durrësit, prishja e Konakut të Prince Vidit dhe varrosja e tij me xhama apo mbyllja me myshk që as nuk dallohet se ku ka qenë, shëmbja e murit bizantin, ajo pjesa e torrës veneciane që sot duket si një objekt i zakonshëm, jo si një simbol i qytetit të Durrësit, të gjitha bashk dhe ajo që doja të veçoja dhe keq përdorimi i fondeve të qytetarëve dhe europian, jo vetëm qytetarëve të Shqipërisë, për dëmet e tërmetit, të cilat u ndanë në mënyrë të jashtëligjshme, si të atyre që, do me thonë, duke cënuar të drejtën e personave që vërtet u cënuan nga tërmeti dhe që sot jetojnë në përçadra apo nuk kanë hyrë në banesat e tyre dhe i është ndërprerë bonus i qeras, ashtu edhe të atyre që nuk u cënuan nga tërmeti, por që morën përfituan fonde në mënyrë të padrejtë dhe që mund t'jenë edhe ato blerësit e votave në listat e Partisë Socialiste. Mirë, zonja Merita, unë të falenderoj shumë që sot ishe me mua dhe jashtëzakonisht të falenderoj shumë që gjete kohën, sepse e di që jeni në një periudhë shumë të ngarkuar. Edhe unë mendoj është shumë shpresëdhënë se fakti që pikërisht për publikun, për njerëzit, jeni kaq të dhënë pas tyre dhe bëni çdo gjë për ta. Sidomos forca e femrës është shumë e madhe dhe realisht të falenderoj shumë edhe që ke marrë guximin të vazhdosh të ecësh përpara, të kesh një hap më të madh në Partinë Demokratike, sigurisht për të qëndruar pranë njerëzve. Të falenderoj dhe të uroj shumë sukses. Falënderimi është i imi dhe nëse mundet të një mesazh të fundit për qytetarët dursak, votoni Partinë Demokratike, votoni numrin 9.
është ajo që do të sjellë ndryshimin. Lideri i Partisë Demokratike, zoti Basha, është simboli njeriu të kulturuar, është ai ideali që çdo nën do ta dëshironte dhe sigurisht që nuk do t'ju zgjonej. Lista e Partisë Demokratike për Durrësin dhe për gjithë Shqipërinë është një listë e njerëzve të edukuar, me integritet, dhe që duhet votuar masivisht. Dhe përfundimisht, votoni dhe numrin tim, numrin 510 në Durrës. Të zënjës Merita, të urojmë shumë sukses. Faleminderit.